s'është hap ndonjëherë ai muhabet me të pyet për shembull, dhe për kuriozitet, u isha shumë kurioze. Kam pa pyet herë tjera, po s'kishte as mundësi i rasti. Mos me ditë, ajo do t'ua di gjërat e tua. Nga habit shumë. Mos me boj pyetje njeriu kuriozitet. Se s'është punë sikleti. Me të pyetur, jam kurioze për shembull për... Bëni gjirë këto pra. Më trego për raportin, për shembull, ose dhurata më e bukur që i ke bërë bashortes. Për shembull, një kuriozitet, a diun. Ose udhtimi, ose gjëja më e bukur që ke bërë për të, momenti më... Po këto më janë gjëra të jetë të të. Ose një gjë e vështirë në jetën tënde, shumë e vështirë. Do sa është edhe mosha. S'kan interes. Se i duket shu që po të fillosh flasësh ti. Asa që po flisnim ma ditën e parë, që brezat nuk janë... Nuk dun të t'japin shumë vëmendje, që i duket sigur tash ky po flet me mua që dëgjojmë këtë. S'ka lidhje se secili ka historinë vet nuk... Unë edhe në moshën e Selinit, 22-23 vjeç, unë kisha shoqëri gjithmonë moshë më të madhe, po e kisha shumë kurioziteti. Kisha një energji të me doja shumë me ditë nga ti, me ble nga ti, me mësu nga ti, vdisja më i vdes. Po këta janë rritur kështu, këta janë rritur mësu i din gjitha me. Ajo më habit mu, sikur unë jam e paprekur këtu, unë jam kjo. Jo me vajzë, ti do t'kesh kuriozit, do t'jesh e etur për dije. E etur. Jo jam kjo e s'ka me mu. Po shka moj. Ka i shumë dhe në mesin, ma? Alesja, ka i shumë dhe në mesi? Më dhe mi qikë. Nuk e kam diasun një gjo. Po i kena të ndryshë. Rrugullerit e njësë Po i kena flet, ka një ndjeshmëri dhe tjetër. Por unë për kena si kam të regu historinë time dashurisë.